Ka qenë një mesazh shumë i qartë mbi rezultatin e mundshëm të zgjedhjeve nacionale, për faktin se zgjedhjet në Podujev kanë, do të thonë, përfshi zgjedhjet në një komunë e cila është mendu si bastion i lidhjes demokratike të Kosovës, ku në atë komunë LDK-ja pson këtë debakël, gjithsesi një përmbysje, mund të them, të paparë deri më tash. Atëherë mund të imagjinoni si çka do të ndodhë në pjesë tjera të Kosovës. Megjithatë, zgjedhjet prapë kthehemi si mekanizëm i vetëm funksional i demokracisë, duhet të legjitimojnë institucionet, dhe tashmë jemi në krizë të përgjithshme, me kuvendin që është në krizë të funksionimit, me qeverinë që është gati e dështuar në gjitha hapat dhe përpjekjet që i bën, dhe natyrisht me zyrën e presidentit, gjithsesi tash me ushtruese të detyrës së presidentes, cilat tregojnë se ne duhet definitivisht të legjitimojmë institucionet dhe të shkojmë zgjedhje parlamentare, pas së cilave mandej do të ketë edhe zgjedhjet të presidentit apo presidentes dhe natyrisht konsolidim të institucioneve të vendit. Ideja është që të kemi një koalicion zyrtar, për arsye se kam qenë pjesë e listës së vetëvendosjes bashkë me zotin Urboja, Bashkëpartia nga Alternativa, por nuk kemi pas koalicion zyrtar. Tash synimi jonë është që të zyrtarizojmë koalicionin, por vazhdojmë rrugtimin së bashku. Nuk po e shoh se përgjithsisht koalicioni ka çfarë dëshpërese, po mendoj me ose pa ta për brenda, mënyra se si është duke funksionuar shteti. Sot i kemi ministrit, 19 ministri ose 19 dikaster qeveritar operojnë si kokën veti pa një koordinim. Vendi duhet të shkojë në zgjedhje, në legislaturë e re mbetet të zgjedh presidentin apo presidenten e re. Vetë çasja dhe hyrja brenda në, domethënë, në garë për postin e të parit të vendit, me mënyrën si e ka bë, me tregtimin se si e mendon të votën t'ja merë dikujt për t'a japë më vonë nga pozita, nga zyra presidentit, tregon se ajo është i prirë për shkeli kushtetuese ende pa hy brenda në zyre. Nuk e besoj që ata janë ty e menaxhu fare, pandemia do të thonë është ty vepru, numrat janë të atilë që tregojnë thua se nuk ke shtetës asë një mekanizm shtetëror, kemi kufizim të levizis nga ora 7, kemi zonat e përcaktuara, për diri sa nuk ka dhe nuk tregohen indikacione të ulje së numrit të infektuarve apo vdekjeve. Jemi mbetemi vendi me vdekshmërin gati më të lartën në rajon, dhe sa më gjatë që të shkon mos mbajtja e zgjedhjeve ka do të forcohet lëvizja vetëvendosje, ndërsa kur, unë besoj që nesër pas seancës që e ka caktuar gjykata kushtetuese në një afat, besoj shumë të shpejt të kemi të përcaktuar edhe afatin e zgjedhjeve.